Qeveria shqiptare pret të strehojë brenda vitit 2016 afro 1900 mujahedin. Opozitarët iranian të strehuar në kampe të ndryshme në Irak. Kjo është bërë ditur nga publikimi nga ana e nënkryetarit të Komisionit Parlamentar të Sigurisë, Demokratit Flamur Noka, të letrës që kryeministrit Rama i dërgon atij në përgjigje interesimit për këtë çështje. Letra e zotit Rama është e datës 22 prill dhe nuk është e qartë se pse Partia Demokratike zgjodhi ta publikonte vetëm tani, aq më tepër që kjo është konsideruar një temë delikate e për cilën autoritetet nuk kanë dhënë asnjëherë informacion publik. Për ardhin e këtij grupi të madh mujahedinësh është folur fillimisht në shkurt të këtij viti në prag të vizitës së sekretarit amerikan të shtetit John Kerry, por sërish nuk pati informacion zyrtar pasi edhe funksionarët e departamentit të shtetit shpjeguan atko për zërin e Amerikës se sekretari Kerry nuk dëshironte të fliste publikisht për zhvendosjen e mujahedinëve pasi mbetet një çështje ndjeshme. I njëjti zyrtar saktësoi atëherë se Shtetet e Bashkuara i kanë rekorduar UNHCR-s rreth 20 milion dollar për të përballuar koston e rivendosjes së mujahedinëve në Shqipëri. Grupet e para të mujahedinëve në Shqipëri nisën të mbërrinë në pranverën e 2013-s pasi qeveria ish kryeministit Berisha ju përgjigj pozitivisht kërkesës amerikane të bërë gjatë vizitës disa muaj më parë në Tiranë nga sekretarja amerikane e shtetit në atë kohë Hillary Clinton. Deri tani numri i mujahedinëve ka arritur në 1001 persona. Në përgjigjen e tij dërguar zotit Noka, kryeministri shpjegon se mujahedinët janë integruar në komunitet dhe jetojnë në banesa kolektive në periferitë të Tiranës. Ata janë pajisur me leje qëndrimi dhe karta shëndetësore, shpjegon zoti Rama duke shtuar se deri tani nuk është regjistruar asnjë incident serioz. Ata kanë mësuar gjuhën shqipe dhe disa prej tyre kanë nisur punë, e mbyll letrën e tij kryeministri i Shqipërisë.